Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme ka publikuar informacionin e plotë që duhet të dinë qytetarët që planifikojnë të udhëtojnë drejt shtetit grek. Përditësimi udhëzimeve vjen në bazë të VKM-së së fundit të miratuar nga qeveria greke. Siç bëhet e ditur, të gjithë qytetarët që udhëtojnë drejt Greqisë duhet i nështrohen testimit laboratorik me metodën PCR ose testit të shpejtë, duke ju referuar materialit të plotë të publikuar. Shpjegohet se të gjithë shtetasit duhet të jenë të pajisur me formularin PLF, të kenë me vete certifikatën e vaksinimit, test PCR të bërë 72 orë pas mbërritjes së tyre në Greqi ose testin rapid të bërë brenda 48 orëve pas mbërritjes së tyre në Greqi ose një certifikat të diagnozës pozitive të vlefshme për 1 deri në 6 muaj. Për fëmijët mbi 12 vjeç do të ketë të njëjtat kritere hyrëse sikurse dhe të rriturit, ndërsa sipas të dhënave të siguruara nga Drejtoria e Kufirit dhe Migracionit në Korçë, vijon të ngelet në fuqi udhëzimi sipas të cilit autoritetet e policisë greke kanë njoftuar palën shqiptare se do të lejohet hyrja për në Greqi për shtetasit shqiptar me pasaport, shtetasit me leje qëndrimi greke, shtetasit e tjerë europian të cilët duhet jenë të pajisur me testin e COVID-19 dhe të kenë të plotësuar formularin e regjistrimit PLF. Pasi të kenë marrë konfirmimin, do të lejohen për të hyrë në shtetin grek. Do të lejohen gjithashtu të hyrë në Greqi mjetet e tonazhit të rënd dhe autobusa, drejtuesit e të cilëve duhet të bëjnë regjistrimin e formularit PLF dhe duhet i nështrohen një testi të shpejtë COVID-19 pranë palës greke të kësaj pike kalimi. Po të njëjtat burime bëjnë me dije se gjatë 24 orëve të fundit, nga kjo pike kalimit kufitar kanë hyrë 3266 shtetas dhe kanë dalë 2185 shtetas të huaj dhe shqiptar. Në pikën kufitare të Kapshtitës nuk ka një limit të numrit të personave që kalojnë kufirin, ndërsa funksionon 24 orë për të gjitha kategoritë e udhëtarëve.